kolektive i kemi lënë pas në kohën e paraardhësve tuaj. Së dyti, nuk ka gjë më etike për një kuvend që do duhet i shërbej interesit publik, se sa t'i kthej kurrizin dhe të përbuz një njeri të korruptuar, një qeveri të korruptuar, një njeri që u paraqit këtu në këtë foltore, jo si avokat i interesit publik, po si avokat i aferës korruptive të inceneratorëve, avokat i aferës së tunelit Llogaras dhe avokat i çdo afere korruptive të kësaj qeverie. Në 30 minuta apo 31 minuta të fjalës së avokatit të inceneratorëve dhe avokatit të tunelit Llogaras, 15 minuta ja dedikoj mbrojtjes se si ne nuk do duhet bëjmë prokurorin ndaj Belinda Ballukut. Në fakt ne nuk bëm prokurorin ndaj zonjës së fjalë, thjesht sollëm në vëmendje se çfarë ka thënë prokuroria. Tani çdo shqiptar që e ndoqi zotrin parafolës, pyet mirë deputetët e opozitës nuk duhet ta bëjnë prokurorin, edhe pse se kemi bërë, thjesht cituam prokurorin, zonja është mbare pandehur dhe ky është fakt i njohur publik, po ty çfarë detyron të vish në këtë foltore dhe të bësh avokatin e një pandehure për abuzim me fonde publike në vlerën e 50 milion eurove. Shqiptarët presin që ti të bësh avokatin e tyre. Shqiptarët presin që të zgjidhësh hallet dhe shqetësimet e tyre. Shqiptarët presin rritje reale të pensioneve, jo rritje sa që është vlera e korrupsionit të Belinda Ballukut vetëm në projektin e tunelit Llogaras. Pra japim për 670.000 pensionist 100 milion euro, ndërkohë që vetëm projektin e tunelit Llogaras provuar nga prokuroria si një aferë korruptive, vidhen të paktën 50 milion euro me letër. Se sigurisht vlera dhe tarifa e korrupsionit është shumë herë më e lartë. Vetëm në koncesionin e triportit të Vlorës i japim një koncesion 60 milion euro një pensionisti. Ja do të mjaftonin këto dy projekte tërësisht korruptive që ta kishim dy fish ato rritjen e pensioneve për pensionistët. Dhe për këtë jemi ne sot këtu. Ne përbuzim modelin tuaj që në vend që t'i çoni parat tek pensionistët, i çoni tek xhepat e ministrave të korruptuar. Dhe sigurisht nuk ka gjë më etike se sa këtij veprimi që bëjnë këta pas meje, ti kthesh shpinën, ti përbuzësh dhe të ftosh çdo shqiptar që këtë model që në vend që t'i çojnë parat për të rritur mirëqenien e qytetarëve, i çojnë tek xhepat e zonjës që është kraj Edi Ramës, duhet ta përbuzni. Nuk mund të ndodhë që 800 milion euro nga buxheti që keni sjell sot, ne t'ja besojmë një njeriu që është provuar, dhe siç tha dje, meqenëse si referoni her pas here, komisionerja e zgjerimit, shqyr Zoti tha që u zbulua dhe duhet marrë dëshkimin sipas ligjit. Se mund të ndodhte edhe që nuk zbulohet. Fjala vjen nëse nuk do shkonte në burg Viz Berberi, i seksionit H, ku ndante zonja dhe ai punët e shtetit, ndoshta nuk do ishte sekuestruar telefoni dhe nuk do kishte ndalë as ndjesia e Belindës, as urdhri i saj për të anulluar një projekt që kushtonte më pak për ta dhënë dikujt tjetër me më shumë lek. Po shqyr Zoti që u zbulua dhe po e risjell ashtu siç është thënë, dhe sot qeveria shqiptare është e vetmja qeveri në rajon, dhe ky është i vetmi kryeministër në rajon dhe në Europë që ka zëvendës kryeministër, pra ka zëvendës tij një të pandehur për abuzim me miliona euro. Të dashur qytetar, sot me buxhetin e vitit 2026, qeveria nisi të bëj atë që di të bëj më mirë, t'ju ngop me lugën bosh, me premtime të mëdha dhe me propagandë
shumë gjyrshe. Fjalët kyçet saj propagandi, gjuat edhe para 10 minutash, rritje, sukses, zhvillim, sinqerisht për të qeshur dhe për të qarë, për cilin do që ka lexuar dhe analizuar buxhetin e shtetit. Këta mendojnë se disa prezantime me ngjyra mund t'i bëjnë shqiptarët të harrojnë realitetin ku jetojnë çdo ditë. Ndoshta kjo funksionon për patronazhistët, por jo për njerëzit e ndershëm që paguajnë faturat dhe koston e korrupsionit qeverisë. Sot do dëgjoni edhe nga ne si opozit fakte konkrete, sigurisht të kundërta me propagandën e qeverisë më të korruptuar në Europë. Sepse detyra jonë është të bëjmë transparencë dhe të kërkojmë llogari. Por le ta themi troç një gjë, të nderuar qytetar, ju s'keni nevojë për shumë shifra për të kuptuar se ky buxhet po ikën apo buxheti që po vjen nuk do të përmirësoj asnjë grimë si jetën tuaj. Nuk keni nevojë për analizën tonë për ditur që shërbimet nuk do të përmirësohen, që çmimet nuk do të ulen, që kursimet nuk do të rriten, që nuk jetoni më mirë nga njëri vit në vitin pasardhës. Megjithatë, më duhet them që në fillim se ky buxhet nuk ka dy të vërteta, një të qeverisë korruptuar dhe një të opozitës. Buxheti 2026 ka vetëm një të vërtetë. Në pjesën më të madhe e tij, ai do të menaxhohet nga Belinda Balluku, një e panderur nga prokuroria e posaçme për abuzime me fonde publike, dhe nga Edi Rama, pengu i saj bashkëpunëtor në korrupsion, fiktivisht në krye të qeverisë. Fare mirë, për lehtësi komunikimi, këtij buxheti mund të vendosim edhe një emër. Nga dosja 5D e korrupsionit e Erjon Veliajt në Bashki, kemi kaluar tek buxheti i qeverisë qendrore 2B i korrupsionit në qeveri. Qeveria dhe deputetët e saj po duan të na bindin se nuk i zë gjumi për të mirën e popullit. Veçanërisht Belinda ka net pa gjumë për shkak shqetësimit që ka ndaj qytetarëve që janë pa bukë. Se janë munduar që të rrisin buxhetin, të rrisin investimet, të rrisin pagat, të rrisin pensionet. E keni të kotë. Teatrin e tuaj të shëmtuar me njerëzit, të cilët i vrisin natën dhe i qani ditën, e zbulon vetëm një dosje, dosja e Spakut për tunelin e Llogaras. Aty është e akuzuar dhe marrë pandehur zëvendës kryeministre e Republikës së Shqipërisë, Belinda Balluku. Por palishmëria ka ndodhur sigurisht në ndiregjimin dhe drejtimin e kryeministrit Edi Rama. Kështu që na i kurseni këto sajesat e buxhetit më të madh që do të bëj shqiptarët më të lumtur. Shqiptarët kanë 12 vite që e kanë kuptuar që të vetmit që janë të lumtur nga buxheti i shtetit janë këta që shikoni këtu mbrapa. Buxheti që kemi përpara nuk është për shqiptarët, është për të ruajtur pushtetin e korruptuar të Edi Ramës dhe Belinda Ballukut. Të nderuar qytetar, ku të dëgjoni që Rama dhe Ballukut e tij në qeveri, po ju tregojnë sa mirë jetoni, tregojeni këtë dosje të Spakut. Është tuneli i Llogaras, ku vetëm në një tender të paracaktuar nga Edi Rama dhe Belinda Balluku janë zhdukur të paktën 50 milion euro. Ja çfarë i bëjnë buxhetit këta. E qepin sipas interesit xhepit tyre, jo sipas interesit të qytetarëve shqiptar. Sa për t'ju rifreskuar kujtesën, po citoj pjesë nga dosja e Spakut se si Belinda Balluku, zëvendës kryeministja e Republikës së Shqipërisë, ministra përgjegjëse për infrastrukturën, i trajton 190 milion euro nga fondet e qytetarëve shqiptar. Në orën 17:40, ministra Belinda Balluku i shkruan drejtorit Evis Berberi: mendojmë ta anullojmë, skualifikoj të gjithë, kam atë ndjesin time që nuk duhet. Në orën 17:51, drejtori Evis Berberi i shkruan ministres Belinda Balluku: e ke të frikshme atë ndjesin, kur e do. Belinda Balluku:
mbylleni sot me urgjencë. Dhe historinë e dini gjithë. Tenderi u anullua. Në vend të ofertës 140 milion euro, u pranua disa muaj më vonë për të njëjtin projekt, oferta me vlerë 190 milion euro e turqëve të Belindës dhe të Edi Ramës. Pse? Se përmbushnin kriteret. Prokuria e posaçme thot jo. E akuzon zëvendës kryeministren Belinda Balluku dhe e ka marrë ato të pandehur se për shkak të veprimeve të saj të kundërligjshme, fituesi i tenderit 190 milion euro për tunelin e Llogaras është shpallur fitues në kundërshtim flagrant me ligjin. Pra sot nuk mund kemi dy të vërteta dashur shqiptar, një për qeverinë dhe një për opozitën. Sot kemi vetëm një të vërtet, buxheti i shqiptarëve menaxhohet nga një grusht individësh të korruptuar, të cilët nuk i bashkon vizioni për të zhvilluar vendin, po babëzia për pasuri dhe pushtet personal në kurriz të interesit qytetarëve. Edhe këto miliona e miliarda nga taksat e shqiptarëve që janë parashikuar në buxhetin e vitit ardhshëm do të vidhen po një lloj, me tendera të paracaktuar nga Edi Rama dhe Belinda Balluku, një lloj si tek tuneli i Llogaras. Tu afreskoj edhe njerë kujtesën kolegëve të mi të Partisë Socialiste, e kam thënë disa herë për disa prej tyre gëzoj respekt dhe mendoj që duan të shërbejnë interesit publik, por nuk lejohen ta bëjnë këtë, se ndoshta mund t'ju vijë edhe turp nga fëmijët e tyre para se të lexojnë fjalimin që krenon buxhetin Rama Balluku. Ja çfarë thuhet mes të tjerash në mesazhin që kompania turke i dërgon disa ditë përpara procedurës zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Zoti Bardhi, ju lutem. Ju rikujtoj në bazë të neni 48 pika 1 jeni jashtë rendit ditës. Zoti Bardhi, për rikujtes. Zonja, atëherë po ju a lexoj dhe për të qenë deputeti nuk mund të flasë më shumë se një herë për thelbin e një çështje dhe nuk mund kur diskutimi është jashtë thelbit të çështjes, drejtuesi i seancës kur çmohet prej tij i tërheq vëmendjen deputetit. Zonja zëvendës kryetare, ju lutem mos u bëni qesharake. Unë jam duke folur për buxhetin e shtetit dhe se si e ndërtoj unë fjalën time, nuk ka ardhur dita ta vendos me SMS-n që dërgoj ty, ta ulan balla nga ty për ballë meje. Që kështu të lutem, të jetë hera e fundit që ju ndërhyni në fjalën time. Të ruaj me tikën. Ju lutem. Jam duke ruajtur tërësisht. Ju lutem të ruaj me tikën. Jam duke ruajtur tërësisht etikën. Guximi juaj është i tepruar. Më diktoni mua se çfarë do them këtë foltore. Ja çfarë thuhet mes të tjerash në mesazhin që kompania turke i dërgon zëvendës kryeministres Belinda Balluku disa javë përpara hapjes së garës së tenderit të dytë për tunelin dhe mjeshtra e tenderëve ja dërgon bashkëpunëtorit tij sot në burg Evis Berberi. Kjo është një shoqëri që presidenti e njeh, e vlerëson dhe e përdor si referencë. Si përfaqësuesit tanë në Shqipëri, ashtu dhe avokatët tanë në Shqipëri, po vazhdojnë punën dhe negociatat në lidhje me tenderin. Tenderi ndërkohë se shpall akoma. Në selin tonë në Ankara, inxhinierët tanë po përfundojnë dokumentacionin për tenderin dhe po vazhdojnë studimet e kostove. Përveç kësaj, në datën 18 gusht, ju kujtoj të dashur shqiptar, 3 javë përpara hapjes së tenderit, menaxherët e shoqërisë dhe inxhinierët tanë nga Turqia, vazhdon SMS-ja, do të vinë në Shqipëri për të parë trasen dhe vendin ku do ndërtohet tuneli, si dhe për të finalizuar detajet e projektit. Si shoqëri, ne do të jemi plotësisht gati për tenderin e Llogaras përpara datës së tenderit. A është tuneli i Llogaras rasti izoluar i abuzimit me fondet publike që as Edi Rama, as Belinda Balluku nuk i përllojnë vetë, por janë mundi dhe djersa e punës së 2 milion shqiptarëve. Do ta kisha votuar edhe vetë të buxhet, po të kishte qenë kështu, por fatkeqësisht për vendin nuk është kështu.
pak ditë më parë, denoncova të njëjtën skemë korrupsioni, këtë herë me koncesionin 60 milion euro të portit të integruar të Vlorës, të cilit ja kanë dhënë një pensionisti që punon për njërin nga ortakët e Ramës. Ju të Partisë Socialiste e kujtoni gjithë puthjen e kryeministrit tuaj me oligarkun Salillari disa vjetë më parë. Tani ju takon ju që përpara se të lexoni fjalimet me rritje e progres, të thoni votuesve se kush është pronari i vërtet i koncesionit Belinda Ballukut 60 milion euro në triport të Vlorës, sepse një pensionist pa asnjë kualifikim nuk mund të jetë kurse si. Këtë informacion mund t'ja kërkoni shumë mirë edhe të panderus tuaj të preferuar, zëvendës kryeministres Belinda Balluku.